Kam qenë 3 vjet pjesë e forcave të armatosura, e kam lënë dhe jam kthyer përsëri te familja ime. Numri që unë kisha dashur ishte mbi 50, mbase edhe 100 lop. Tani kemi 200 e ca litra në ditë. Tokë për momentin kemi 252 lymë. Jam 29 vjeç, familja ime ka punu gati 25 vjet me lop. Babi e mami im ka mbajtur 5-6 lop. Unë kam qenë pjesë e ushtrisë, kam qenë 3 vjet pjesë e forcave të armatosura, në 2019 e kam lënë dhe jam kthyer përsëri te familja ime. Duke domethënë e parë që familja ime mundoshe me lopët, atëherë mendova ta zhvillonja këtë biznes. Të ecmi më shumë. Domethënë të mund të bëjmë 5 ose 6 as bante nëna ose babi im, po të bëjmë 30, mbase për 2-3 vjet mund të bëjmë 50, 100. Po që nuk është punë e keqe, është shumë punë e mirë, nëse kushdo që dëshiron të punojë domethënë në pjesën e lopëve. Për momentin nuk nga shkur mendja me u largu, për arsye se të gjithë të rinjt po largohen. Unë kam dëshirën time për shembull të rri pjesë e familjes time, me punën time. Edhe jam shumë mirë në te. Për momentin janë 31 lopë edhe viçat që kemi nga lopët, edhe shpresojmë të shtojmë me. Shpresojmë që të kemi sa më shumë. Numri që unë kisha dashur ishte mbi 50, mbase edhe 100 lopë. Pjesën e punës e bëjmë bashkë si familje. Puna e vështirë është domethënë kur është moti i keq, se kur është moti i mirë është shumë punë e lehtë. Po thjesht na i vështirëson pak motin në rast se bie shi ose korsha bie bor, për arsye ne jetojmë në zonë të ftohtë, edhe mund të ishte e vështirë domethënë për të kryer punën gjatë ditës. Një ditë e imja është ngrihem në orën 6 të mëngjesit, mbaroj pjesën e lopëve, i ushqej ato dhe vazhdoj punimet në tokë. Pasi kthehem nga toka domethënë nga ora 3-4, vazhdoj përsëri me lopët deri në orën 5-6. Atëherë mbaron dita ime. Kjo është shumë e mirë për arsye se në stallën ose në punën që bëjmë neve do bësh ekonomist, do bësh punën, do jesh punëtori, do bësh ngadonjëherë edhe mjeku i lopës, për arsye se derisa të vi mjeku domethënë ti e di çfarë ka ose e njeh. Kjo është shumë gjë e mirë për neve. Qumshin që marrim nga lopët, bashkëpunojmë me fabrikën e përpunimit të qumshin Vita. Kur ka pas 5-6 nëna dhe babi im domethënë mund të kem pasur 70 litra, tani kemi 200 e ca litra në ditë. Shpresojmë që të arrijmë 400-500 litra në janar. Domethënë vitin e ardhshëm jemi në prodhim, për arsye se nuk i kemi të gjitha lopët në prodhim. Ideja ime në cilësia e qumshit është që duhet të jetë domethënë një pastërti. Domethënë mielja ose hejna, gjithçka që do mbahet qumshi të jetë shumë e pastër. Për arsye se qumshi është shumë delikat dhe mund thartohet ose prishet, ose merr aromë. Kurse nëse mban në të pastra edhe bëm punë të pastër, është shumë i mirë. Tokë për momentin kemi 25 hektar ose 252 lymë, që i punojmë vetëm. Kjo është biznesi i vetëm që ne jetojmë, puna e vetme që bëjmë. Fitim prushse është, po edhe kur e ka nisur ata me 5-6, përderisa ka marrë unë 30 e ca plus, i bie që e ka patur një lloj përfitimi që kemi ecë. Se në rast se nuk do të kishte përfitim, i bie që nuk do të kishim ecë. Këtu jemi në zonën e Korçës, të Shqipërisë. Tani, kohët e fundit, ose në 2025 mund ta them që kanë filluar shumë të rinj, duan të merren me këtë punë. Nuk e di, thjesht janë kthyer nga Gjermania, janë kthyer ku kanë qenë jashtë, edhe ka ndikuar kjo që të jenë pra familjes, ose ta kenë punën e tyre, mos jenë me rrogë, ose mos jenë me rrogëtar. Kurse kjo është puna ime. Është biznesi im, punoj këtu, nuk punoj me rrogë. Të rinjve ju kisha thënë këtë gjë, nëse duan të punojnë, ose nëse duan edhe të merren ndaç me lopë, ndaç me dhimbje, çfarë do, vetëm të punojnë fort. Asgjë tjetër. Ose mund ta marrin këtë, nuk është risk, është punë. Edhe nëse ka dështim, dështon. S'ka lidhje, aman ti e provove. Po mbase mund të ecësh, mund të bëhesh me 30, mund të bëhesh me 50, mund të bëhesh me 100, më shumë se unë. Unë jam Armand Molla, jam pronari i fermës Molla në zonën e Korçës, Shqipëri.